Kanë vazhduar dhe sot hetimet për aksidentin e mbrëmshëm ku tragjikisht ka humbur jetën deputeti i Partisë Demokratike Sokol Yoldashi. Siç duket nga pamjet janë ekspertët e aksidenteve rrugore të cilët prej disa orësh kanë ribër matjet në vendin e aksidentit, në kthesën e njohur si lapidari i Krabës. Skena e aksidentit vazhdon të jetë rrethuar me shiritat e policisë, ndërsa ruhet nga uniformat blu. Mbrëmjen e djeshme në aksin rrugor Elbasan-Tiranë, pikërisht në vendin e quajtur Qaf Krab dhe kthesa e lapidarit në fshatin e Krabës, dhe në këtë vënd që ju shikoni, i cili është ende një sken krimi, automjeti i Zotit Sokol Yoldashi, deputeti Partisë Demokratike, ka dal nga rruga, duke u përplasur fillimisht me këtë sinjalizues, i cili për çdo shofer tregon se këtu ka një kthes dhe ka një rrugë e cila ka vështërsitë e saj. Ky sinjalizues është thyer nga automjeti Mercedes-Benz me targat AA003NH dhe ka përfunduar automjeti në rrugën hyrëse të varrezave të fshatit Krab, si që shikoni, aty ka ende gjurm të gomave të automjetit. Prej 2 ore 30 minuta është dashur një operacion për nxjerr automjetin, ndërsa vështërsi ka pasur dhe për nxjerrjen e trupit të ndjerit Zotit Sokol Yoldashi. Zona këtu është ende një skenë krimi, jam duke u bërë matje dhe ekspertiza. Gjithçka është nën kujdesin e uniformave blu, me një zonë të rrethuar. Ndërsa ka ende mister mbi këtë ngjarje. Është deklaruar fillimisht specia, më pas kjo gjë është mohuar nga ekspertët. Është thënë zyrtarisht që ka pasur një humbje të kontrollit të automjetit për shkak të lagështirës. Në ato momente kur ka ndodhur dalja nga rruga dhe aksidenti me pasojë vdekjen, rreshtet e shiut kanë qenë të mëdha, çka ka bërë që automjeti të humbë kontrollin dhe të batohet në një distancë për afro 20 metra për të përfunduar në atë skenë që shikoni. Një aksident fatkeq për Zotin Yoldashi, por një ngjarje e cila ka prekur mbar opinionin publik.